Pas muzgut e pas i plotësohen nevojat jetësore, vazhdohet tutje me adhurimet shpirtërore. Pas asaj qetësie të ditës, Rahoveci duket shumë entuziast gjatë natës. Veçanërisht për rreth xhamisë qendrore, aty ku Kahmoti ishte qendra e qytetit. Namazi i jacisë e teraviz mbledh bashk qytetarët, e numri i tyre duket goxha i madh. Xhamia brenda duket e stërmbushur, e qytetarët e intervistuar shprehen të kënaqur që arrin të kryen edhe një adhurim me rëndësi, e këtë e bëjnë pa përtesë. Namazi i teravizit ka veçori të vetë, sidomos Ramazani është një herë në vit. Kështu që ndjehemi sigurisht mirë. A pritove me ardhmë mramje me dalë? Jo, ma çfarë, as vlen me diskutu bile fare hiç. Çdo herë me mirëqenie, me plot dëshirë, me plot begati, domethënë ka gjitha të mira. Ramazani në Rahovec përgjithësi, çu po duket? Po, në përgjithësi është mirë. Nuk mundi më ku. Si vjetë shumë ma mirë, shumë ma organizum, shumë ma i lehtë, në është dita pëse e shkurë së pëdiviq, si e s'peni hiq. Qysh po e përjeton vetë? Mirë, shumë mirë, alhamdulillah shumë mirë, lehtë, mirë shumë, agjërim të lehtë kredve, inshallah Allah na pranon. Shumë mirë, po shkon çdo gjë mirë, kënaqësi me agjëru. Shpresoj edhe ata që nuk po agjërojnë, ta agjërojnë sepse është një lehtësim i shpirtit. Është plus i ka edhe ato anat pozitive. A u lodhe tanë këto rekate me falë, a pritove? Çfarë pretesën më falë, çfarë pretesë aty është, s'ka pretesë për më falë. Përgjithsisht, Ramazani në Rahovec, çu po duket? Ramazani gjithmonë nuk konë, mendoj në familjen teme gjithmonë u majtë, që për veti që 42 vjetë që për agjera. 42 vjetë? 42 vjetë. Qërshia mbitor të gjithë kësaj atmosfere në këtë kohë janë fëmijët, zëri të cilëve jehon këndshëm në oborrin e xhamisë. Ata zgjodhen që të na urojnë Ramazanin në këtë formë artistike.